Po që muhabet, ma Radio. si bëj as muhabet. Rozana Radio. O, da, jo, jo, nuk dua, jo, jo. Nga sot e tutje të quhet Rozana Radio. Mos u mërzit o Danja, se ti deri sa të varësh tu nuk del. Se nuk të nominojnë të të tut. Se ti je frikacake. Dhe flet budalliqe. O klasi shtëpis, e ke myt me klas, u zhyt e thellë edhe ti, na, ke ra fiket me kokë. Zonja dhe zotri, u prezentoj me Rozana Radio. Futit krem e balukes, opa, i fund edhe rregull je ti. Aldo, Aldo të lutem, të ka mbetur hatri, të ka mbetur hatri me mua. Po se si ti jam unë, që u lodha gjithë këto muaj dhe nuk nxora që dritë. Karamajt. S'e nxjerri gjë ajo. Akoma. Oh, po flirtoj Gerta me ty. Ka dalë ajo të mbroj ty me usht me vete, dakor? Dhe nesër, sa të të mbroj... Dua të flirtoj me ty. Pa dashje, ike dhe ti, mirupafshim. Ua. Të bën ajo. Patjetër. Edhe me ty ka flirtu, ha? E pranove ti. E pranove edhe ti që ka flirtu me ty. Ha? Se flirti është anasjelltas. Se njeri që shikon një flirt, diçka. Diçka. O, Rozana Radio. Një njeri.